Sjellja ndaj kafshëve në vendin ton vijon të jetë jo e duhura, jo vetëm për qendën e rrugës, por edhe ndaj kafshëve të tjera. Kjo kafshë shtëpiake e ngordur gjendet në lagjen Sallakaj të lagjes së re të qytetit të Bulqizës. Banorët nuk kanë informacion se si kali i ngordur ka përfunduar aty, por kërkojnë ndërhyrje të menjëhershme të instancave përgjegjëse. Sipas banorëve, prania e kafshës së ngordur në afërsi të banesave përbën rrezik të madh, sidomos për fëmijët. Përhapja e ndonjë infeksioni mund të ketë pasoja të rënda tek banorët e lagjes Sallakaja në lagjen e re të qytetit të Bulqizës. Po si do të heqë rrugë, kalojnë në dojtë, më të voglit, në gjatë shkollet. Gjithë një shmunjë, ajo kafshës, e ha qëndë kolor infekcion. Kur të dërë se ka pa kushtë. Unë në bilës kom një që të të tërheke, të të hethë që tërkunë, ose me groposë, do të groposë. Ajo do të groposë. Ata du të bësh 2 metra thellë, që mos pas ka e të se, ose gjë. Ose e rësi gjë. Edhe nuk si kur të hedhë ishë efekto tjertë, e pa mund me pa ufut një nduj, ose kalamajt, ose qetrit. Vetëve do gropos, s'ka gjo qetër, rrug qetër. Ky nuk është rasti i parë që kafshët e ngordura lihen në sipërfaqe, duke shkelur çdo rregull për parandalimin e infeksioneve që mund të vinë qoftë nga kontakti me to, e qoftë nga kafshët të tjera që mund të ushqehen me gjallesën e ngordurë.